Mirë, do të diskutojmë tani se i takon zhvillimeve politike. Unë kam një panel të ndarë në studio dhe online. Studio është bashkuar me ne, avokati Romeo Kara. Avokat, shumë faleminderit që jemi ne, kënaqësi të bisedoj. Kënaqësia që jemi. Ndërkohë, paralelisht online kemi dhe Gjergj Nikën nga Këshilli Bashkiak i Vlorës. Gjergj, shumë faleminderit. Faleminderit të ndjoj. Mirë, për nis me Romeo nga studio. Romeo pati një protest ose një grumbullim përpara PD-s sot nga dy këshilltar bashkiak në Durrës të PD-s, që PD-ja tashmë i ka përjashtuar, pra nuk e di nëse e quhen ende të PD-s apo jo, në bazë të vendimit, por ata kanë kërkuar një ballafaqim me Berishën. Çfarë të bën përshtypje, ka nisur një valë e madhe përjashtimesh? Në lidhje me forcimin e opozitës, do të thotë, po i bie nga fundi për dalë në fillim, unë mendoj të arsyeshme dhe besoj nuk ka rrugë tjetër që kjo opozitë të bëhet opozitë dhe alternativë serioze për të marrë pushtetin, të ndjek të tjera rrugë. Është idiotësi, thuhet, që ti të kërkosh të marrësh rezultate të ndryshme, nëse nuk ndryshon sjelljen në të gjitha komponentët e duhur ku duhet ndryshosh. Nuk mund vazhdoj më mentaliteti i gjetjes të armiqve brenda partisë. Të gjitha protestat që ka bërë PD-ja deri tani kanë pas dy qëllime. Për të dhënë një mesazh tek faktorin ndërkombëtar që ne jemi faktor për ndërtimin e shtetit ligjor, për marrjen e pushtetit të tjerë, por dhe për të rritur solidaritetin i cili do t'i shërbente forcimit, po sidomos zmadhimit opozitës. Daljes saj nga kufit të lokalizuar ku është, pra ka i grup votësh që ka, pra që dalin nga ky kurth ku ka futur vetën, do të thoja, duhet patjetër të ndryshoj mentalitetin. Pra nuk mundet që PD-ja të fitoj legjitimitet nëse nuk e ka këtë për qeverisje, nëse nuk e ka këtë legjitimitet edhe si opozitë. Pra, a është opozitë vlerash apo jo? A mund të ketë vlera e forcës politike që përjashton tani çuna të ri e vajza të reja nga gjiri i saj apo jo? A ka vend fryma e demokracisë? Se ne si kemi partit, ashtu është pushteti nesër kur marrim pushtetin. Ne këtë përvojë kemi. A mund ta ketë pak më të butë atë dëmin që ka bërë PD-ja të krahasim me PS me çfarë po shohim tani. Por nuk ka pas një vlerë të madhe në mendimin politik shqiptar ajo lloj PD-je. Ajo duhet dalë nga vetja. Tani këtë unë po e kam me Berishën, nuk mundohem të jap mesazh tjerëve. Përveç raportit tim personal publik, unë po flas shumë sinqerisht edhe me mendimin, nuk mund të zgjidhen kështu problemet, pa dalë nga vetja. Nuk mund vinë njerëzit thjesht mbas mejes, mund të thënë tjerëve unë hajde bëu tani ushtari im. Pra, duhet të ketë një bashkim dinjitoz e atyre njerëzve. Çfarë është partia politike? Një bashkim i njerëzve, të cilët mendojnë politikisht të njëjtën gjë, por që kanë dhe ndryshime, ka dhe garë brenda vetes tyre. Po të shohësh, domethënë, Berisha ka po flet tani duket për të krijimin e tregut lirë. Po të shohësh, e kemi live nëse do flasi për temën që po diskutojmë ne. Po të shohësh, po si duash, po të shohësh në brenda partive, dy partive mëdha amerikane, ata kanë një treg të lirë politik brenda partive. Unë kam ndjekur debatin edhe të Rubios me Trumpin, edhe të tjerëve atë kongresmenit Texasi me Trumpin, brenda partisë tyre, debat shumë i fortë. Pastaj, kur janë qeverisje, zbatojnë programet qeverisë. Partia ka disiplinë, por nuk është ushtri. Nuk është ushtri. Nuk mund të thuash diku tjetër, hajde vijmë pas meje. Hajde bashkë me sistem vlerash, kush e meriton, pra instalimi një meritokracie brenda partive që mungon, që të kemi edhe një meritokraci në administratë që na mungon dhe na ka çuar dhe ajo, një ka faktor kryesor që jemi këtë pikë ku jemi. Pra gjitha këto bëjnë që këta duhet të thonë ku kemi gabuar. Se ka gabuar. Nga 97 deri në 2004 ka qenë izoluar PD-ja. Saliu e di mirë si u çaj izolim me amerikanët, me Williamsonin e tjerë që rihyri u bëj besueshëm për ndërkombëtarët. Po këto sinjale
ju të regojnë të kombëtarëve, ju jeni të fortë atje në shesh, aq sa jeni, po ju keni shumë probleme brenda vetes. Ai më tepër që dëgjuam të djalin e ri nga Durrësi që po kërkonte thjesht ballafaqim. Dhe ballafaqimi duhet bëhet. Besoj se të gjitha partitë kanë një lloj, dikush e quan panel gjykate, dikush tjetër, ku trajtohen mosmarrveshjet, edhe në mënyrë institucionale. Pra, thjesht, janë bashkuar rreth një programi me garanci për zbatuar një statut. Të shohin garancitë statutore, siç i ka kryetarit të tijat, Këshilli Kombëtar, kuvendi i partisë, po dhe antari i thjeshtë i partisë. A janë shkelur këto, nga kush janë shkelur dhe si të gjykohen? Pra, si merret vendimi për shkarkimin e tyre? Nëse ka për shkarkim. Po kështu mendoj që në momentin që këta duan të bashkohen me të forcat tjera që mendojnë të ndryshe, po që i bashkon ideja që duhet ndryshuar qeverisja, është mesazhi më i keq dhe zhbën gjithë këto protesta që u bën. Okej. Gjergj, në situatë të ngjashme ose të njëjtë keni qenë dhe ju, nuk e di, a ka patur vendim përjashtimi për ju dhe çfarë të bën përshtypje nga gjithë kjo? Shiko, ajo që më bën përshtypje nga gjithë kjo situatë është se pavarësisht të udhëzimeve që dalin në Partinë Demokratike nga sekretari i përgjithshëm i saj për bashkimin e partisë dhe lejimin e fraksioneve, këtu vërtohet në një mënyrë komplet tjetër. Sepse udhëzime që dërgojnë nëpër deg janë që në zgjedhjet që do bëhen për zgjedhjet e kryetarit degëve, gjithashtu duhet të bashkohet partia, fraksioni, qefmeturi, gjithmonë ata njerëz të cilët janë të djathtë dhe kanë qenë gjithmonë opozitarë në gjithë të periudhë. Nuk flasim për ata që kanë kaluar majtas ose ata që kanë bashkëpunuar me të majtën, që për mua këto janë tymnaja, sepse ata që kanë bashkëpunuar me të majtën kanë bashkëpunuar dhe kanë ikur nga e majta, nuk mund të ketë bashkëpunim në rrokos. Unë mendoj që pjesa e bashkimit në gjithë këto 4 vite është një farsë. Është një farsë sepse nuk e duan bashkimin e Partisë Demokratike, nuk duan një parti demokratike të madhe, ose më saktë nuk duan pushtetin. Sepse ne nuk e kemi luksin sot në Partinë Demokratike të përjashtojmë askënd. Mund të kemi ide të ndryshme, mund të kemi diskutime brenda partisë, mund të kemi ide si mund ta bëjmë partinë më të madhe për ta prurë në pushtet, por në asnjë moment nuk e kemi luksin për t'i përjashtuar. Unë mendoj që partia merr fytyrën e drejtuesit dhe drejtuesi me mënyrën si po vepron dhe me përjashtimet që po bën do të thotë që nuk do pushtet një të ardhmë të afërt. Ose më saktë, është mirë drejtuesi i Partisë Demokratike, por nuk ka nevojë për pushtet pasi e di që nuk e merr asnjëherë pushtetin. Mendoj që Partia Demokratike duhet të pranojë këdo afërgjirit të vet. Mënyra si po e bëjnë për shembull demokratët e Fushkrujës që ishin javën e kaluar, demokratët e Durrësit që ishin sot që diskutuan sqarime për zotin Berisha. Çfarë duhet sqarojmë me zotin Berisha? Cili do që ka problematika në Partinë Demokratike, mund të mbledhë 1/3 e firmave, të mbledhë Këshilli Kombëtar Partisë Demokratike dhe të vënë institucionet të bëjnë namin. Sepse në një mbledhje sqaruese nuk ka çfarë të sqarosh. Ato që thotë zoti Berisha apo kushton nga leadershipi ose nga menaxhmenti i Partisë Demokratike që këta kanë bashkëpunuar me të majtën ose këta kanë bashkëpunuar aty me të majtën, atëherë le të jenë nxjerrin provat që ata të Durrësit që e përjashtuar kanë bashkëpunuar me të majtën apo ata të Elbasanit apo ata të Fushkrujës. Nuk ka bashkëpunimin me të majtën, po e bëjnë deputetët e Partisë Demokratike, drejtuesit e Partisë Demokratike dhe ata që menaxhojnë Partinë Demokratike. Sepse bashkëpunuan me të majtën kur pranuan votat e emigrantëve, të cilin e dinin shumë mirë që votat e emigrantëve do na çonin në humbje. Nga votat e emigrantëve janë marrë 12 mandate më shumë. 12 mandate e kanë çuar Partinë Socialiste në 83 mandate. Në qoftë se ato 12 mandate do ishin mandate që nuk do vinin, atëherë sot do ishim në 2025 do ishim në një rezultat 70-70 apo 69-71 në të kundërt gjithmonë. Përse nuk e bashkuan Partinë Demokratike në zgjedhjet e majit të 2025-s? Sepse në çdo qark është lënë nga një mandat nga votat që kanë humbur partitë e vogla. Përse u bë reforma zgjedhore, pse u firmos e gabuar në maj të 2024, në qershor apo korrik të 2024-s? Sepse këto janë gjëra që ata ecin me dashakeqësi që Partia Demokratike mos ta bien në pushtet. Unë mendoj që bashkimi i Partisë Demokratike është një farsë. Nuk duan që të bashkohen, nuk duan me ndryshe, duan një parti që ta kenë ata të mbyllur, të marrin ata 40-50-30 deputet sa mund marrin, sepse ne mund themi që Partia Demokratike dhe pjesa në Tiranë menaxhmenti është në opozitë. Jo, në opozitë janë demokratët e thjeshtë, në opozitë janë degët, në opozitë janë qytetet, në opozitë janë ata njerëz që nuk bëjnë kompromise.
Ata që janë në Tiranë dhe drejtojnë sot Partinë Demokratike nuk janë në opozitë, janë në pushtet. Sepse në qoftë se futemi dhe elaborojnë si i marrin, si punojnë dhe si veprojnë, do të thotë që ata janë në pushtet dhe nuk duan pushtet de jure, po janë de facto në pushtet. Në raport me çështjen tuaj, Gjergj, a jeni ende pjesë e PD-s apo ka vendim përjashtimi dhe për ju? Absolutisht vendim përjashtimi për mua nuk ka, sepse unë aktualisht jam antar në Këshillin Bashkiak i Partisë Demokratike dhe kryetar grupi bashkë me PDI-n në Partinë Demokratike. Aktualisht vendimi im ka qenë që unë kam zgjedhur një krah tjetër në 2022 dhe kam qenë sekretar dege dhe jam emëruar kryetar dege në kohë kur Partinë Demokratike e kishte zoti Basha. Ja kam thënë zotit Basha në kohë kur ishte kryetar Partisë Demokratike, unë mendoj që midis teje dhe zotit Berisha mendoj që ju më bini pushtet. Midis teje dhe dikujt tjetër do t'u vënë në kamdar. Unë jam demokrat dhe unë bëhem gjithmonë me atë që mendoj që e çon përpara Partinë Demokratike. Sot, unë nuk jam pjesë e Partisë Demokratike, flasim asaj, sepse me humbjen e Vulës i kam humbur dhe tagrat dhe pozicionet politike, po jam antar i Partisë Demokratike edhe pse më kanë hequr si antar të Partisë Demokratike dhe nuk kam votuar në zgjedhjet e fundit për kryetar dege. Edhe pse jam të kryetari pa vendim. Atëherë heqjet janë të brendshme sepse në listat ata kur bëjnë listat në DEG, kur bëjnë listat e antarësisë, veprojnë si duan, heqin këtë duan dhe kanë hequr diku te 100-120 persona të cilët mendojnë ndryshe Partinë Demokratike. Sot Partia Demokratike Dege Vlorës, pavarësisht që zgjedhur kryetar e re, unë mendoj që është në pikën më të ulët dhe duhet një reformim dhe një hapje shumë e madhe që Partia Demokratike qoftë në Vlorë, qoftë në qendër në Tiranë, të fillojë të mendojë që të jetë një parti e cila mund ta sjellë në pushtet demokratët dhe të bëjë ndryshime për Shqipërinë. Romeo, si e se situatë nga pikpamja institucionale? E dëgjova zotin Gjergji me vëmendje. Pra, është ajo që është varianti më i keq i mundshëm. Domethënë, nuk është se ka problematika të cilat kanë një lloj vështirësie për të zgjidhur, po ka mungesë vullneti, me sa kuptova. Dhe atë shprehjen që tha opozitarët e vërtetën demokratët, tu jam dakord. Kanë qenë pafund rastet që unë kam thënë që pazari politik është ai motori politikës shqiptare, i gjithë jetës politikës shqiptare, fatkeqësisht, dhe jo vlerat, konkurenca e lirë e ideve dhe alternativave. Pra, deputetët edhe një pjesë e drejtuesve të Partisë Demokratike i zgjidhin hallet e tyre se ju ka caktuar qeveria nga një apo disa patronazhistë që merren me problemet e tyre, dhe ata kanë luksin të bëjnë një opozitë përjetshme në këtë lloj forme. Kështu e kuptova Gjergjin, por hallet reale janë mbi popullin përgjithësi, po mbi dhe beta demokratë që s'ka një derë ku t'i bien për hallet e tyre. Tani, këtu mungon fryma. Dhe ne nuk mendojmë që Shqipëria meriton edhe po të ndrojë pushtetin të ketë një riciklim. Që këta persona që veprojnë kështu PD, që kanë qenë pushtet, më kështu e kuptoj, janë opozitë për kaq kohësh, nuk shqetësohen si t'i dalin për zot për fajsimi tyre, se ka një lloj përgjegjësie. Del e thua unë e bëj Shqipërinë. Ke vajtë të tërë pushtet se ke bërë. Tani thua jam unë për ta marrë pushtetin. Po meritohet pushtetin. Edhe kompromisi i kodit zgjedhor mund të favorizojë në dukje PD-n dhe PS-n, po në fakt ka zhbërë gjithë vlerat e demokracisë. Dhe është e kompromis nga 2008 deri tani, jo si flasim për tregun e lirë, rreth parë tregu i ideve dhe zgjedhjet. Pra, në Shqipëri kur nuk ka pas zgjedhje të lira të ndershme periodike edhe me të barabarta. Pra, ky kod zgjedhor favorizon PD-n dhe PS-n dhe përkatësisht Berishën dhe Ramën. Dhe prandaj ata kanë një fuqi të tillë që është antikushtetues si kod. Që ne nuk kemi parti që funksionojnë në mënyrë demokratike. Unë këto po shoh përjashtimet. Na kanë përjashtuar dhe ne këta në 92-shin. Ne i quam dhe fitore zgjedhje, hyrën pushtet të përjashtuan. Po PD do vuaj nga ajo. Ka lindur si bashkimi desh reale, ka qenë ca koka më vete që atëherë. Pashko, Hajdari, Zogaj, ku do di unë, me radhë, Selami e tjerë. PD nuk ka qenë si Repartu Sharak, që hyri Partia Punës qeshorët në të njëshit në kongresin e vetë, si buk 20 apo 50 dhe doli ndarke Partisë Socialiste, me një urdhër dite.
PD-ja ka qenë parti e debateve. Dhe ka pas debate gjithmonë brenda saj. Tani, kjo duket si pikë e dobët kur nuk e menaxhon, ose e keq menaxhon me ligësi. Po kjo është pika më e fortë kur ti e merr si sfidë. Pra kjo është partia e ideve. Bie një kryeministër, konsumohet ky. Kemi alternativë për kryeministër tjetër. Dhe PD-ja në të dyshit ka pas alternativa për 5-6 kryeministra. Ta mbante 20 vjet pushtetin. Rrudhja e PD-s, rreth Saliut, nuk i shërbeu as vetë PD-s, Saliut po as Shqipërisë. Ja ku jemi sot. Pa alternativë. Edhe është e hapur PS-ja për të marrë nga LSI-ja, për ata bashkëqeverisin sot, me LSI-n dhe me pjesë PD-s janë renegat. Renegati është tjetër. Po kur ti je këtu dhe ke përplasje i desh, jo se ke intriga, ke bashkëpunuar fshetësi, ato duhen provuar. Nëse ka bashkëpunim e fshetësi në dëm të shumicës politike, etj, hajde i shohim. Tani Saliu vetë, kur doli, kur e pezulloi Luli, thiri kuvendin. Pra kërkoi antarësinë të shprehë sovranitetin real. Si çdo të rasim ne shqiptarët në zgjedhje, kur këto dy partitë lozin me ne, për referendumin që ne kurse kemi bërë. Tani dhe këta kanë drejt të rasin antarësinë. Antarësia mendon siç mendon kryesia e partisë? Dhe tregon që kryesia e partisë nuk i përgjigjet as vetë probleme partijake, jo për problemeve të vendit, kështu. Që do, dili edhe tregoi fort atje, ne thamë shqyqyrë që ka njerëz që protestojnë, edhe po hapeshin, po ftonin njerëz për bashkim, etj. I këshilluam mos dalin vetëm si krerët e PD-s, edhe duke serviru merita në publik vetëm për Saliun, se nuk të vjen njeri më. Ata njerëz që nuk e duan PS-n, por nuk e duan Saliun, pse i humbin ta? Janë pak ata? Nuk e duan Saliun. E kanë parë protagonizmin e tij, por prap nuk e duan dhe të qeverisit PS-s. Si e kanë menduar të? Si ka menduar që do shkoj vetë, do lodhet vetiu PS-ja do të zot pushtetin, si do zmadhohen këta? Duke krijuar këtë, çfarë shije mund të kemë mund dhe ti për të shkuar për të milituar në një parti politike? Qoftë edhe në aleancë, jo vetëm për të partisë. I teket ati, si pëlqen një qëndrim, ti je njeri i lirë. Edhe buri si përnon të gruan për bindje politike, si pëlqen ati të përjashton, po si të përjashton? Nuk kam bën firmën këty kur kam ardhur. Ka një lloj barazi atje, ka një lloj vlere, domethënë, por mua mungon fryma dhe nuk pas ka dëshirë për frymën e re dhe e vetmi alternativë do të jetë një frymë e re, me metoda të reja, po dhe me njerëz të ri. Tani unë nuk e kam njohur më përpara Gjergjin, po mua më duket djalë i artikuluar. Pra është një brez i ri, artikuluar dhe pa komplekse. Okay. Dhe u shpreh qartë, po ta shoh veten nga pozita e këtij djali, mendoj që ky ka drejt. Si do të justifikohen më, se na po të them një rast, ku do na përjashtonin ne, u kam qenë me Krisillin. E kam thonë, çfarë prisin, do na përjashtojnë, ka qenë ngushtë duket i vitit 92. Nuk ka mundësi ta. Është e pamendueshme. Mbas 2-3 orësh na përjashtuan. Po që aty filloi rolin e politika, ishte me forcë kur, presidente me gjitha. Edhe vazhdoi, ai produkt vazhdon. Ai e qundët pamundur, që ishte edhe nga Partia Republikane, që në ndihmonte në atëherë, Amerikane. Okay. Pra të huaj që ka pranuar përjashtimin e të dyshin, jo më sot, ti je në hall sot, ti kërkon dhe çdo vot kërkon ta marrësh. Që mund të jetë protej, po që se merr dot ose nuk analizohet ligjërisht apo kështu. Ndërkohë që ti si det për Zot një lloj uniteti vlerash në parti, ti ke luksin të përjashtosh. Dhe në parimet e mia është kjo, askush nuk i mjafton vetes. I vetmi që i mjafton vetes është ai lart. Të tjerë të harrojnë që i mjaftojnë vetes. Bëjnë sikur janë të vetëmjaftueshëm, Rama e Berisha nuk janë. Vdesin për të marrë njerëz. Ja si ja marrin një tjetër. Tani i kanë tepër të furnizojnë prapë PS-n, dakor? Këta e din. Okej. Gjergj, dhe një pyetje se i takon Nenit Basha. A do ta aktivizoj njëri me një padin gjykat? Dhe njëfton një antar i thjesht, keni tesera të PD-s si funksionon vërtetimi që e antar? Unë do të shtoja diçka dhe në vazhdim të asaj që tha zoti Karaj për pjesën opozitarizmi që po bën Partia Demokratike.
Neve po të shikojmë që prej datës 22 mars kur u bë protesta e fundit që le t'i themi ishte e dhunshme dhe deri në datën 17 prill që do bëhet protesta e radhës nuk do ketë asnjë lloj opozite. As në parlament, as në televizion, as gjë. Do të thotë që këtu nuk bëhet opozitë. Tu shkohet në atë protestë, hidhen molotov, mbaron dhe ikin në shtëpi. Kjo do të thotë që nuk duan pushtet. Opozita fillon, unë e kam shprehur edhe në herë të tjera, fillon që me grupin parlamentar në parlament, fillon që me presionin për të bërë reformën zgjedhore, për të bërë një reformë zgjedhore e cila i përshtatet Partisë Demokratike, fillon me reformën territoriale, fillon me dosjen Ballukus, fillon me goditje nga të gjitha anët për të dobësuar qeverinë. Dhe duke është si një punë e kusisë me presion, duke u ngritur presioni, arrihet pastaj në protestën e 17 prillit për të marrë maksimumin. Pse protestat janë edhe të forta dhe të dobta në njerëz? Janë të dobta të njerëz sepse ne nuk kemi ngrënë frymën nga data 22 mars deri në 17 prill për të motivuar njerëzit dhe për t'i thënë me të vërtetë që ne kemi seriozisht. Ne kemi seriozisht sepse ai kilometri i fundit mbaroi, çfarë duhet bëjmë tani? Nuk po bëjmë asgjë, po bëjmë një protestë sa për të kaluar radhën dhe nuk po bëjmë asnjë gjë tjetër. Për sa i përket pjesës tjetër të Nenit Basha, Neni Basha, le t'i themi Nenit Basha, sa ajo është pike 8 e Nenit 46, mos gabohem, që thotë që kryetari i Partisë Demokratike i cili është në detyrë, në qoftë se nuk i fiton zgjedhjet e radhës, automatikisht bie nga detyra ose ikën nga funksioni i tij dhe nuk ka të drejtë të bëjë njëri kandidim. Atë statut dhe atë pikë të Nenit ata e vendosën vetë në kuvendin e dhjetorit kur bëri rithemelimin në 2021 dhe ishte pjesë e tyre. Unë mendoj që në momentin që Berisha merr një vendim për të kandiduar dhe për të futur pjesë e garës pa bërë një ndryshim statutor, unë mendoj që vendimi ligjërisht nuk funksionon. Por kushdo që ta çojë në gjykat, qoftë Saliani, qoftë dikush tjetër, qoftë Gjergji, nuk ka kohë për gjykat, sepse vendimet e gjykatave zgjasin 1, 2, 3, 4, 5 vite. Çka kuptimi ka ta çojë në gjykat kur ai e ka marrë detyrën, kanë kaluar 2-3 vjet nga kryetari i Partisë Demokratike dhe sa sensi ka që janë nxjerrë gjykata të vlefshme apo të pavlefshme, kur për të dalë një vendim gjykate duhen minimalisht 3 dhe 4 vite. Ne kemi vendimin e gjykatës që është dhënë vula Berishës në 2024, që është në gjykatë lartë, është depozituar dhe ka 2 vite nuk ka dalë një datë për ta rishqyrtuar përsëri pjesën e vulës Partisë Demokratike. Kështu që në gjykatë kushdo t'i çojë do t'i mbajnë peng deri në momentin për interesat e tyre. Ka vetëm një moment që unë po ju them diçka tjetër që ka ndodhur dhe të dielën në Vlorë, u bë mbledhja e asamblesë së Partisë Socialiste, ku ishte edhe drejtuesi politik zoti Çuçi, që mblodhi asamblenë e qytetit Partisë Socialiste, dhe e dini që ishte interesante sa edhe vetë socialistët e Vlorës u çuditën, ne jemi në nivelet më të ulta, është shprehur Çuçi. Por kemi fatin e madh që Partia Demokratike është në atë pikë që është me leadershipin që ka. Dhe kjo është një gjë domethënëse dhe me nënkuptim është që ne jemi në pushtet, sepse Partia Demokratike me leadershipin e saj nuk bëjnë punën që duhet bëjnë për demokratët. Ata duhet punojnë për demokratët. Dhe unë besoj që sot demokratët janë të demotivuar sepse nuk shikojnë shpresë. Demokratë dhe njerëz të pakënaqur, edhe qoftë socialist, edhe qytetar nga ajo pjesa gri që mund themi që është shumë e madhe dhe po zgjerohet ditë ditësh, nga që nuk kanë besim në asnjë parti. Do kthehemi pas reklamave. Okej. Jo, kam diçka tani në vazhdim të saj. Një fjali. Ne jep vetëm pak publicitet dhe kthehemi. Okej. Ose vazhdojmë, jo, kam vazhdim të saj se po nxjerri përfundim. Okej, thuaj. Unë mendoj që jo vetëm fryma, por besueshmëria po bie, dhe duke parë si po flet zotëria, unë mendoj që nuk janë këta antarë që po tradhtojnë leadershipin e partisë, po më duket që ka leadershipi që po tradhtojnë antarët e saj, edhe misionin e saj, real. Okej, mirë, shka vetëm pak publicitet dhe kthehemi sërish. Mirë, kthehemi në studio për të vijuar diskutimin, vijoj bisedën me Gjergjin. Gjergj, dje pati dhe një deklarat nga ana e kryeministrit Rama se i takon po themi Partisë Demokratike në një bisedë gjatë një forumi me Alit Valterin, ish deputet dhe ish pjesë e PD-s. Rama e quajti PD-n vendin ku kryen nevojat personale. Si e pe diçka të tillë? Ishte shumë banale dhe shumë fyese, jo vetëm që u shpreh në atë mënyrë, po për këto që mund të bëjë një shprehje të tillë, po kjo nuk të bën shumë përshtypje sepse ajo është mënyra si kryeministri flet.
edhe kjo ishte e parë ere disa që deni jashtë vete dhe thot në publik, sepse në ambientet intime ai këtë fjalë e përdor shpesh herë dhe nuk e ka problem atë pjesë. Por unë besoj që Rama ka filluar fillimi i rënjes së zotit Rama dhe unë besoj që sot që ne po flasim zoti Rama nuk është më kryeministër, mund ta shikojmë edhe nga emrimet që janë bërë, duke filluar që nga drejtori i policisë, që nga ministrat që vendosën përpara 1 apo 2 muaj që ishte asambleja, janë të gjithë ministrat dhe njerëzit e zonjës Balluku. Unë besoj që sot kryeministri i Shqipërisë është zonja e Balluku de facto, pastaj de jure mund të jetë zoti Rama. Por ne do ta shikojmë që deri në momentin, deri në zgjedhjet edhe në asamble nuk u vendet që ata të zhvillojnë deri në verë në Partinë Socialiste, ju do ta shikoni që nëse nuk kanë ngjarje të forta, le të themi nga SPAKU apo nga ndërkombëtarët, do shikoni sa me shpejtësi zonja Balluku do ngjisi shkallët dhe do fillojë bëhet sekretare e përgjithshme dhe duke hedhë hapat e parë për të marrë Partinë Socialiste. Romeo, dëgjove deklaratën e Ramës? Për mua, ajo është prej banale shenje humbjes kontrollit të vetës. Pra, që besoj nga palja tjetër duhet marrë si sfidë. Përveç çfarë do reagoj opinioni, por këtu s'bëhet fjalë që nëse mua dikush më konsideron hale, unë do të tregoj me punën time pasaj që nuk jam hale dhe motivohem më fort për treguar që unë s'jam hale. Tani në dorë kanë, janë forca e dytë më e madhe politike. Nëse ke fituar dhe për buzin e kundërshtarit, pavarësisht që ai të këton në shull dhe kjo ka pasoja se ata që janë poshti dihet që janë imitues të përshtirë dhe i diku, se ai ka originalitetin e tij. Këta imitojnë servilet, se edhe servilet kanë bërë ajër në të dyja kampet politike, dhe tani ne që presim me shpirt në dhëm, një popull që zbrazet për ditë, sikur është në luftë, domethënë, ne shohim këtë lloj shfaqje. Unë, për nivelin tim, unë e qytë papranueshëm atë lloj etiketimi. Por në krahun tjetër, si e mendoj përgjigjen? Përgjigje duhet të jetë, a keni setër? A do bëjnë një alternativë, apo s'do bëjnë një alternativë? Dhe mendoj që është përgjithësi e gjithë PD-s tani që përballë këtyre etiketimeve të gjenë shëndet, të gjenë qartësinë e duhur. Se e kanë bllokuar opozitën tjetër në Shqipëri. Është dhe faji PD-s në pazarin e kodit zgjedhor 2008, 2024, 2025. E bllokuat, po dilini për zot, se po e shihni vetë si po i trajton. Ju thret ndryez kur ka nevojë për ju, ja u plotëson ato nevojat asaj pjesës që tha Gjergji, për pjesën e leadershipit, po ku ti drejtohet kjo? Unë s'do etiketoj asnjë forca politike në atë mënyrë. Kam thonë banda, po normal, kam funksionuar si banda dhe vazhdojnë. Dhe banda e parë po shkrihet, LSI-ja, janë dhe 2 tjera në lojë. Po, ajo është e tepruar, nuk e di, domethënë, dhe duket dhe i qetë në pamje, se kur je agjituar dhe nxjerr pa dashje, po tregon që ai vërtet ashtu i konsideron. Këta duhet të imponohen nga ky ofendim për të dalë zot i dinjitetit tyre, të rivendosin vetë dinjitetin me punë e me forma tjera. Çfarë do të thoja unë tani? Çfarë raportin do bëjmë me drejtësinë? Të tha Gjergjin tuhen këto reforma. A do të hynë këta zgjedhje me këtë kod zgjedhor? 1. A do të hynë këta zgjedhje pa ligjin për administratën, pa një kod të punës, që mos guxojë njëri, as mos dhija i PD-s për vend e punën pushtet, dhe as mos votoja i PS-s për të mos ikur nga puna. Po një kod të qartë, ku të mbojnë interesat, në mënyrë pak ndryshme, bile dhe prokurorët e SPAKut, unë e me mendimin, ata nuk duhet të jenë vetëm 3 vjetë e tikin. Se po në arrin nga 20 vjetë këta, gjelatët, a do bëjnë veting politik, pse për bëjmë vërdalë, vetingu politikës. Dekriminalizimi nuk vjen kështu, se kanë hikur i jati ka ardhi biri, kriminali i jati ka hikur ka ardhi biri. Si do vazhdojmë?
Pra, çfarë qasje kanë ka shi këtyre gjërave që do të bëjnë dhe realisht faktorin e huaj dhe shqiptarët, që janë si ai faktori i huaj, që janë mosbesues, për ta marrë seriozisht. Pra, kur ti e bën administratë që ti ikën sipas ligjit dhe jo sipas maligjit, dhe të mos merret pushteti për këto, për të merret për reforma. Si do të veprojnë këta? Vetëm para një ore ka filluar të flasë Berisha për tregun e lirë. Çfarë kanë thonë gjithë vite? Bashkë me 10 herë. Do dalim ne, kemi monopol, duopol, oligopol. Do dalim nga oligopolit? Unë i them Saliut, o Salit kanë akuzuar dhe ty, njerëz të tuaj. Ata biznesmen që ke pas ti. A do dini nga oligopolit, këti treg lirë se ikën shqiptarët, u varfëruan. Çfarë qëndrimi do të mbajnë me rishpërndarjen e pasurisë? Dhe kjo bëhet me figurat besueshme, se unë vura i pari që ka unë besimi tek ai, mendon këtë tjerë thjesht. Gjergj është antar i Këshillit Kombëtar, çfarë tha, i kryesiet në Vlorë etj etj, ka qenë i aktivizuar. Po, Këshilli Bashkiak dhe ka humbur besimi. Po tjerëve. Pra ti përveç se do zgjedhësh mos ngeli në demagogji, do zgjedhësh kërkesat e tua reformë, se del atje për protest. Unë nuk shkoj më në shtëpi pa këtë reformë. Unë s'po kërkoj pushtet në tavolinë. Nuk funksionon ashtu. Po pa këtë reformë jo, se takon. Dhe Europa thot po, je i zoti, je i vetëdijshëm, po, pa reformë administrative. Nuk lejohet në bazë të kodit gjerman të ketë një njësi qendrore për rekrutimin. Ne morëm një pjesë të ligjit për administratës si kodi gjerman dhe i vum pikërisht të ndalesën, e shumëzua me zero. Ku është kodi punës, vjen tjetër i thotë, më pëlqen ata 2 muaj të shoh atje, kështu ka ndodhur realisht. Edhe hiqti, ku jeti më? Dënon 2 veta me vdekje, i le pa bukë, se do ti. Ti të vjedhësh ti, edhe 5 dashnore ti, edhe 7 dashnor ajo, në të toresha ajo të që mund tjetë, edhe këtu tjerë të ikin nga puna se nuk i pëlqen për shëndetja që ti a i punojsi. Pa duhen shofin dhe njerës të nështruar. Mirë se i kanë atje në nëhyqëm, me rroga sa për të bjetuar. Po i duhen dhe të nështruar. Në një që nuk firmos ke komisionit të tendrave, o vë firmon, o i ke... Po së është detyra e, të firmosu si thua ti, po si thot ligji. Pra, këtë raport, se këto ndryshime kërkojme, ne sërkojmë ik një kalorës a ajdi tjetër. Se në ngeli qafa, do naftohet qafa pa pasur tjerë si për qafës. Ne kërkojmë shtetin ligjor, po dhe shtetin e së drejtës. Pra kush është e drejta? A që thua tia, po e drejta Zotit. Unë përndaj protestoj. Kush e ti që më thua gjithë jetën ta jetoj si pas qefit tënë? Pse nuk më le mua në drejtën time? Kjo është protesta ime, edhe shumë e fort. Më e fort se sa i kap imagjinata këta domethënë. Përndaj këta kanë probleme thelbësore. A mund të bëhen? Po më është e bërë. Revolta është në popull, do të adresohet. Dhe po them tani me biljet plot, se kur vjen dhe zotëria, 34 vite pas i kam ikur unë nga e parti, thot, ore po na pengon Berisha, o Berisha tani, kjo se je ero, jepe kontribo për tjerë, po ik. Ose lëre garën të lirë, vërë vetën garë të lirë me tjerë. Se nuk e ke luksin, nuk të vjen njeri. Unë do doja që... Njerëzit duan një mundësi që të afrojnë. Po do një dignitet. Si me atë yrja byrja që vajtëm ne 90-91 në të dyshit të tam të rëzohet sistemi, të ndryshohet sistemi. Po tani, si do vi njerëzit? Pa garanci, po ne jemi pjekur tani. Ne u plakëm me cavan jetën atje. Për të PD, për pas dignitet. Ke njerëz që i ketë PD-s figura që i ke akoma kanë hikur, të shqetësuar, nuk shkojnë krahun tjetër. Po kanë një lloj digniteti. Si ku i duhen kaq tepër ta njerëz? Po si këta që dalin tepër ty të i merr ky tjetri. Pa motivim, po si të shkojë ai të konkurrojë atje, kur atje po syre ke klani i këtij, ke fëmijët e atij, ke budallën që ka vënë ka emëruar ai se kush i ka zgjedh të tani? Nul Mokën kush i ka zgjedh? Patjetër e kanë emëruar. E din dëshirën e Berishës, kanë ditur një moment që ai ka dashur atë atje, e ka vajt. Po ai edhe ajo tjetra, Albana, kanë përzon shumë njerëz. Po kishë edhe një tjetër, mund të ketë oreks për kryetar PD-ja, Kokalari. Po shumë mirë, më është e drejtë legjitime. Se këta e quajnë që të kërkosh të bësh kryeministër, ti po cënon drejtën hyjnore të Ramës. Të kërkosh të bësh kryetar i PD-s, po cënon drejtën hyjnore të Berishës. Po jo është e drejta ime. Unë kam një vokacion politik
dhe do eci aq sa e meritoj. T'ja shoh hajrin vetes. Po kështu duan këta ushtarë, po kush shkruan ushtarë këta? Kujt i kërcet për qenë ushtari këtyre? Ta janë të lodhur. Këta bile unë i bëj nder, disa për tyre t'i kem ushtarët e mi. Më fliqin. Çfarë do fitoj unë, shkojmë pas tyre? Të zvoglohem si karakter, si njeri, si përmasa dinjitoze. Po jo, se kuptojnë ku janë këta. Ta janë këtu që Rama merr dhe 44 mandate, dhe pse ka 44 pabërë, vetëm po të ketë jetë ai. 44 sa i bie, shkoj i qiret gati 200 vjeç, se këta ja merr ai këtyre. Shkoj i qiret 84 vjeç, ja merr këtyre ai. Po të ketë ai jetë ja merr, po që me këtë formulë. Dhe atë që thotë Gjergji është ta duan të jenë aty vendi parë në opozitë, ai pushtet dhe pushteti thotë sa përqind ke ti? Të dyja partitë bashkë kanë 42.3%, jo 43. E them do ta them, ti djegi mirë. Pra shumica e shqiptarëve nuk ka votuar. Sa përqind ke ti nga kjo elektoratit? Kaq. Kaq alçon ai tregun. Që merren vesh ta. Edhe këtë në mënyrë të sigurt. Shifi mirë. Personomet të kujt janë këta oligarkë? A janë të dy palëve apo jo? A janë ura lidhse të dy palëve për njëri tjetrin, apo jo? Edhe unë mendoj që edhe pushteti gjyqësor është ai që është, si u mora e vull, me një gjyq të turpshëm, për faqe të zezë, ta përjashtosh tjetrin si palë. Edhe gjykata lartë ishte e që ishte, pra ne kemi 1% reformë drejtësi, dhe e drejtësi është e kontrolluar dhe nuk reflektohet, jo më politik, pa asnjë qytetari thjesht. Ne kemi nevojë pa tjetër të shkëputemi nga kjo epokë. Dhe unë po shoh, dashe pa dashe, dua po s'dua unë, jashtë asaj që kam pasur unë. Kjo epokë nuk mbyllet pa i marrë dorë për dorë Ramën dhe Berishën, ashtu, pra i bie që Berisha do ta kuptojë që nuk është më koha e tij. Pra e humbi shansin duke përshtuar këta, për mua e ka vrarë ngritjen e opozitës pa nisur mirë. Dhe humbi besueshmërinë. Hajta rifitosh prapë tani. Okej. Gjergj, në një pyetje të fundit, nëse kjo situatë vazhdon, çfarë u mbetet atyre që nuk mendojnë njësoj me Berishën? Do të ketë një vetë organizim? Po, e para njerë unë do bëj edhe një ndërhyrje të vogël ku them që nuk mundet të kërkojnë votat e shqiptarëve në 2026-ën ata të cilët shqiptarët në 2013 me votë i rrëzuan dhe nuk i donin më në pushtet. Ka një gjë që nuk shkon. Nuk mund të shikojmë një film dhe finalja të jetë ndryshe nga ajo që gjatë kemi parë. Unë mendoj që pavarësisht, unë e rekomandoj edhe zotin Karaj dhe juve të shikoni si bëhet opozita, ju mund të shikoni mbledhjet e Këshillit Bashkiak të Vlorës. Jo më larg se dje ne kemi qenë në mbledhjen e marsit 7 orë në mbledhje, ku kemi bërë beteja, kemi kundërshtuar projekt vendime, kemi rrëzuar projekt vendime, kemi bërë bashki që të tërheqi projekt vendime, edhe pse ne këshilltarët e opozitës jemi 1/3 e Këshillit, diku 17 të gjithë bashkë. Dhe pavarësisht çfarë do ndodhi, ne vendin e kemi në Partinë Demokratike. Në gjithë këto vite ne kemi parë që çfarë do lloj ndarje, ndasie, partitë të tjera të krijohen, organizime jashtë Partisë Demokratike vetëm e dëmtojnë Partinë Demokratike. Ajo që duhet bëjë Partia Demokratike sot që ne po flasim, leadershipi, menaxhimi, kryesia, kuvendi ose kushdo në Partinë Demokratike, duhet të hapi garën dhe të hapi Partinë Demokratike për të gjithë ata që janë të Partisë Demokratike dhe besojnë te Partia Demokratike. Dhe ajo që duhet bëj pas hapjes garës dhe mbarimit kësaj gare, Partia Demokratike duhet i nxjerrë të gjithë kandidatët për kryetar bashkie për vitin 2027 që në shtator, në kusht apo në korrik të 2026-s. Kandidatët duhet fillojnë punën, të takojnë qytetarët sepse në 40 ditë para, 2 muaj para nuk mund të bëjnë. Partia Demokratike duhet të nxjerrë dhe kryeministrin që cili do jetë dhe në zgjedhjet e 2029-s. Duhet thoj, kryeministër për zgjedhjet e 2029-s do jetë Gjergji Zëm dhe Partisë Demokratike kryetari është zoti Berisha dhe do vazhdojmë, do mbështesim këtë njeri për kryeministër në mënyrë që të ngrihet fryma dhe sikur zgjedhjet të bëhen në 2029 të jetë përgatitur dhe struktura dhe fryma dhe qytetarët dhe çdo njeri dhe programi i Partisë Demokratike. Nuk mund zgjedhësh një program 60 ditë para garës apo 90 ditë para garës. Në qoftë se ne nuk bëjmë veprime të
cilat janë koherente dhe veprime vizionare, ne do vazhdojmë të përpëlitemi, do diskutojmë të njëjtat probleme, interesi i pushtetit është që ne të kemi problemet tona të brendshme për çarje të gjëra tjetër, momente të caktuara dhe duke investuar në një mënyrë apo një tjetër, në mënyrë që ne të na mbajnë në llapë dhe ata të mbajnë pushtetin për vazhdimin. Unë them që të paktën për pjesën e Vlorës, them që jo vetëm unë, po cilët do ata që kanë një vizion ndryshe, zëra kundër për mirë, pasi ne nuk kemi asgjë personale me askënd, do vazhdojmë të jemi pjesë e Partisë Demokratike, na pranon apo jo, ne jemi opozitar, ne vazhdojmë godasim pushtetit, ne vazhdojmë që japim më të mirën për qytetarët për cilët na kanë votuar për atë pjesë që na kanë. Unë mendoj që Gjergji ka vizionin qartë. Është i qartë me vetën dhe po të regohet shumë pozitiv. Kështu që ato janë të sakta, çfarë kërkojë, nuk e vend dyshim frymën me cilën ai ka punuar dhe po flet, duke parë qasjen e Gjergjit, mendoj që këta kanë mundësi ta gjejnë gjuhën, pse nuk e gjejnë gjuhën. Ore këta duhet të jenë luftarak deri në kuptimin që me njëri tjetrin, po t'i lënë lezet edhe atij bashkëpunimit. Ta ka nevojë për njëri tjetrin. Pse po përplasen këtë mënyrë domethënë. Dhe mendoj që prap zotëria po i thotë që ne nuk duam prishjen e Partisë Demokratike. Dhe jo vetëm kryeministri, po edhe ministrat e emërohen, qeveria ije, që këta të mos shkojnë në zgjedhje dhe shqiptarët votojnë për derrin thes. Pra kur të jetë ministër? Ai që fiton brenda partisë, ai të shkojë. Bovaki, Berisha është kryetari i partisë, e duan për këtë partie, po se duan për kryeministër. Po ai që do fitojë, ai të shkojë. Bovaki të huaj duan një tjetër. E kjo për mua është zgjedhja. Ta e kuptoj shumë mirë. Ta pranojë 3 kryetari i partisë, po kryeministri do bëhet Gjergji. Edhe të huajt mos a kenë problem, ta kenë sigurt të punë. Se kështu nuk vazhdon më. Një pjesë e elektoratit tu së do. Një pjesë e huajve së do. Pastaj si do shkojnë? E kanë menduar që krau tjetër po përgatitet seriozisht për fushat, është mobilizuar i gjithi, është kthyer në kamp elektoral, ta po merren me sherrë. Ata po shkojnë për zona. E shohin vetë se ku janë. Si ta i tha, kohë të keq që ke gjithë për dasëm ta. Të mos t'i zgjidhin problematikat. Ta shohin, ta pranojnë vërtetën. Kush është? Si është situata? Ku kemi gabuar? Çfarë do ndryshojmë ne që ne të bëhemi alternativë? Po nuk u bën pasaj gjë tjetër. Po këta du të pranojnë ndryshimin. Kjo është e mirë. Okej, Romeo, shumë faleminderit. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi të bisedonim. Shkojmë në reklama, kthehemi pas pak në studio.